Letra ananas. Biri, kjo është një letër nga nëna jote e gjorë. Kam turp që po e shkruaj, por pas një pavendosmërie dhe pritje të gjatë. E ka pa lapsin disa herë, por lotët më penguan. Më pushuan lotët disa herë, por zemra nuk më lejoj. O birim, pas një kohet të gjatë, shoh se je bërbur, e me mendje të pjekur, dhe i baraspeshon gjerat. E kam një të drejtë, që të paktën ta lexosh këtë letër, pastaj nëse do coptoje, ashtu siç ke coptuar zemrën time. Birim, para 25 vitesh ishte një ditë e lumtur e bukur për mua, kur doktoresha më lajmëroi se isha shtatzën. E nënat e din mirë do me thënën e kësaj fjale. E ajo është një përzierje lumturie e gëzimi me fillimin e shqetësimit të ndryshimeve të shumta në organizëm. Pas kësaj të mbarta 9 muaj në barkë. Ngrihesha me vështërsi, flija me vështërsi, haja e merja fry me vështërsi, por e gjitha kjo nuk ma zvoglon dhe dashurin për ty. Por ajo shtoje dita ditës e me ziprisja të shija. Të barta o biri im, vështërsi mas vështërsie, dhimbje mas dhimbjeje. Gëzoesha me lëvizit e tua në barkë, gëzoesha me shtimin e peshës tënde, e ajo për mua ishte rënd. Ato ishin vojtet të gjata, e më pas vjen ajo natë kur unë nuk vura gjumë në sy. Pata vojtje a ishte më dha, sa që nuk i shkruan do të lapsi e nuk i përmend do të gjua. U përbala me vdekjen disa herë, e më pas dole ti në jetë. Qarja jote u përzije me lotët e gëzimit tim, e u largua në dhimjet e plagëve. Po, birim, po. Kaluan vite, e unë të mbajta në kraharor, të laja me duart e mia. Prerin tim e bëra shtrat për ty, gjirin tim mushkim për ty, qëndroja pa gjumë që ti të flije. Lodhesha ditën që ti të gëzoheshe. Shpresoja çdo ditë të shikoja buzëqeshjen tënde. Prisja me pa durim të më kërkoje diçka e unë të ta jepja me gjithë zemër. E kjo për mua ishte kulmi i kënaqësisë. Kaluan ditë e netë dhe unë vazhdoja me këtë gjendje, gjithënse e gëzuar, shërptore e papërtuar derisa u rrite, u bërë djalosh, tu çfaqën shenjat e para të bururisë e unë, rendja majtës e djathtas për të të gjetur nuse. Erdi dita e dasmës, më coptua zëmra, më rodhën lotët nga gëzimi për jetën tënde të re. Dhe si mërzitje për ndarjen tënde. Kaluan ditë vështira dhe shoh se nuk jem më ai që njoh. Më mohove dhe harrove akun tim. Kalojnë ditë, unë nuk të shoh, nuk e dëgjoj zërin tënd. E neglizhove atë që u sol mirë me ty. E, birim, kërkoj vetëm pak. Më konsidero të pak të në pozitën e shokve të tu. Më vendos dhe mua në listën e veprimeve të tua mujore, që të shoh vetëm pak. Jam dopsuar. Më kanë lodhur vuajtjet. E më kanë kapur së mundje të grije me vështërsi, lëviz me vështërsi e përsëri zemra ime mbjell vetëm dashuri për ty. Nëse do të nderon dhe dikush një dit, do të ishe mirënjohës të rjetën. E nëna jote të ka bërë kaq mirësi, e ti nuk e shikon. E sjell mirë me ty, e ti nuk e shpërblen.
Ka qenë shërptore jote për vite, Meral. E ti, nuk do t'ja dish fare. Deri këtu, ka rritur mendimasia. Biri im, sa herë dëgjoj diçka të mirë për ty, që je pjella ime, gëzojmë edhe unë. Por po habitem. Çfarë gjuna u kam bërë unë që ti nuk më viziton, e nuk donë të më shosh në sy. Ata kam paksuar hakun thënë ndaj meje. Më vendos të paktën në pozitën e një shërptore të thjesht e jepi hakun asaj. Trego pak butësi për mua. Ma jep shpërblimin ti me sillu mirë se Zoti i don ata që sillen mirë. Birim, dua të të shoh. Nuk dua më shumë se kaq. Më lejo ta shikoj pamjen e fytyrës tënde. Po, birim, po. Më qanë zemra e më rjedhin lotë ndërkohë që ti vazhdon të jesh në jetë. E njerëzit flasin për moralin tënd të mirë, respektin dhe bujarin tënde ndaj tyre. Birim, a nuk ardhur koha që zemra jote të zbutet për një plak të përvojtur, që ka coptuar mali dhe ka mbytur mërzia? Ja shkatrove ndjenjat, ja zëmrove zemrën, sa që ju thanë lotët. Ja, nuk kanë kohë, e nuk lutem kundër teje, e nuk e çfaq zëmrimin se nëse lutja ime do të kalon dhe ret, e të arrinde tek dyert e qellit, do të zinte haku im, e mbi ty e familjen tënde, do të zbriste fatkeqësia. Jo, nuk do e bëj. Ti vazhdo në birim, ti e shpirti im, gëzimi dhe pranvera jetësime. Bindu, o birim, kthinjat po të dalin. Do të kalojnë vite, e do të bësh edhe ti plak. E shpërblimi është si pas punës. E ka për t'i shkruar letër djalit tënd me lotë në sy, si që po të shkruaj unë. E dije, se tek Zoti, grumbullohen ankesat. O birë, mendo se ka Zotë këtë she. Ndaj, i kujdeshëm ndaj nënës tënde. Ndalja lotët, ngushëlloje për fatkeqësinë e saj, e pastaj, nëse do, grise letrën e saj. Por, di o birë, se kush bën mirë e ka për veten e ti, e kush sillet keq e ka po për veten e ti.